Reagon Lediana për mesajet që ju publikuan pos si kur po fliste me të dashurin në burg. Nëse ju përmondim Ledianën, me siguri ju vjen në mendje zëri me Vlanit, tekse e këndon këngën e famshme për të. Lediana e bukur si kur Zana. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prej disa kohësh, konkurentja po akuzohet nga persona jashtë emisioni, por edhe nga persona brënda, që ka të dashur jashtë emisionit. Madje thuhet se i dashuri saj ndodhet jashtë vendit dhe i burgosur. Portali që publikoi gjatë ditës së djeshme disa mesazhe të cilat thuhen se ishin të Ledianës dhe partnerit të saj jashtë emisionit, teksa ky i fundit i kërkonte të linte programin dhe ta ndihmonte të dilte nga burgu, ndërkohë në mesazhe Lediana i përgjigjej se po bënte thjesht lojë në emision dhe nuk i pëlqente as pak me Vlani. Këtë lajm e ripostoi opinionisti Olti Curri në një Insta story të tij duke shkruar: Lediana, vajza e parë që shfaq ndershmëri aty brenda me lekët e giveaway që fiton, do të nxjerr të dashurin nga burgu. Unë do marr pjesë tek loja e saj. Storin e Olti Currit e ripostoi edhe konkurentja, e cila megjithse është prekur më herët për akuzat, duket se tashmë e ka marrë me sportivitet situatën. Merrni pjesë të gjithë, se është tepër e rëndësishme loja, shkruan ajo.